Mero Baze i njohur me 10 pseudonime, njeriu me xhaketë të grisur, shqiptar në korridoret e Partisë Demokratike që është kthyer në një miliarder në kohën e PD-s pronar vilash, apartamentesh dhe hotelesh, është shqetësuar shumë për gjuhën linçuese në protestë ndaj disa mediave e gazetarëve. Në fakt ka të drejtë për këtë pjesë, sepse nuk mund të ketë demokraci kur një pakicë që proteston, dhunon, shan, kërcënon dhe fyen. Justifikimi që jep Mero Baze shkon tek halli që sipas tij është një parullë ndyrë bërë ndaj botuesit Carlo Bollino, paguar nga familja Berisha. E njëjta është ajo parrullë ndyrë kundër botuesit Carlo Bollino, e paguar nga familja Berisha që tundet në protestë, duke e fyer në gjuhë raciste se është italian që po u pi gjakun shqiptarëve. Është një racizëm i ndyrë që na turpëron të gjithëve, dhe sidomos ata gazetarë që janë kthyer në protestues dhe japin leksione për profesionalizëm, shkruan Mero. Në fakt, në protestë ka pasur dhe postera për Mero Bazen, Sokol Ballon, Baton Haxhion, Carlo Bollinon e shumë gazetarë të tjerë. Ka dhe për anonime, për ditë janë publikuar postera që vendosen nga qytetarët e ndryshëm sipas preferencave të tyre. Duke parë posterin e Carlo Bollinos, shikon një grua me qeleshën në kokë me poster në dorë që ka shkuar si protestuese. Është zgjedhja e saj. Çfarë ka ajo me Carlo Bollinon? Mund të ketë shumë, dhe me Carlo Bollinon dhe me Mero Bazen. Se Carlo dhe Mero e din veten burra të ndershëm, po varet si i din dhe i perceptojnë protestuesit. Se shqiptarët kanë memorie, nuk janë me amnezi. Mero Baze se si mundi që nga një grisur i korridoreve të PD-s të bëjë miliarder dhe këtë duke lëpirë sa Edi Ramën apo Erion Veliajn, duke ndërhyrë te pushteti për përfitime ekstra, tek reklamat e koncesionarëve dhe atyre që në fakt populli thot se na kanë pirë gjakun. Janë koncesionet e rilindjes dhe të pushtetit që ka propaganduar Mero Baze. Nuk ka bërë më pak dhe Carlo Bollino. Na ka thënë se incenatori në Fier punon, na ka thënë se sa të mirë janë incenatorët, ka marrë para nga kjo aferë në hetim nga SPAK. Ka bërë biznes, ka përfituar tendera direkt dhe indirekt. Është rasti i Akshit ku është përfshirë Carlo Bollino, i cili në një denoncim të bërë fort nga opozita ishte përfitues në tendera nëpërmjet Tigli Gjelishtit. Për te një botuesi, Mero Baze dhe Carlo Bollino janë propaganda e pushtetit. Për te një botuesi, Mero Baze dhe Carlo Bollino janë përfitues nga koncesionet e pushtetit. Për te i botuesit, Mero Baze dhe Carlo Bollino janë një arsye më shumë për ata protestues atje. Për faktin se u thon shqiptarëve sa të lumtur jetojnë me rilindjen e pushtet, apo për faktin se sillen një si zë qytetarëve dhe mendim ndryshe për si zë mbrojtës i skandaleve dhe korrupsionit të pushtetit. Mjafton fakti i incenatorëve, mjafton fakti i koncesioneve, i check-upit, mjaftojnë aferat e Akshit. Se ka një hetim për Akshin, por ka përfituar edhe Carlo Bollino nga tenderat e Akshit. E prandaj janë protestuesit atje. Sa ka qenë pasuria e Carlo Bollinos kur ka ardhur në Shqipëri dhe sa është ajo sot, mund të pyesin protestuesit. Sa i është shtuar gjatë kohës që ka qenë Partia Socialiste në pushtet? Një pyetje shumë e thjeshtë, meqenëse që ka gazetar dhe botues, si u pasurua, botues, gazetar apo biznesmen që përfiton nga taksat e shqiptarëve, me koncesionet që i ka dhënë pushteti apo reklamat që shkojnë nga bizneset e pushtetit, si u pasurua Mero Baze. Sa ishte pasuria e tij në vitin 2013 dhe sa është sot? Për këtë arsye janë shumë protestues në shesh, edhe për farën dhe për llojin e Mero Bazeve që dikur dashuria e madhe Sali Berishës e që më pas doktori i mori dhe i hodhi në kosht të plerave. Kurse Carlo Bollino të paktën është më dinjitos se sa Mero. Ka qenë gjithmonë armik i Saliut dhe dashnori i socialistëve të rilindjes. Më shumë se sa e vërteta pse ata protestues janë atje dhe kanë një gjuhë linçuese, fyese, arrogante, shpesh shumë prej tyre disa janë dështak në politik, të paaftë, e të tjerë atje ka dhe 10 qytetar që e din shumë mirë se kush është në të vërtet Carlo Bollino, kush është në të vërtet Mero Baze, soji i tyre dhe sa vlen ata. Prandaj dhe jo pa qëllim shkojnë dhe vendosin postera. Nuk ka nevojë t'i paguaj as familja e Saliut, as ndonjë familje tjetër. Kan Carlo e Mero aq plot armiq dhe aq shumë shqiptarë shikojnë se si janë pasuruar dhe si deformojnë realitetin e shoqërisë shqiptare, saqë nuk ka nevojë t'i paguaj kush për të vendosur postrat e tyre.